Qo flevduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, juftojmë në këto momente që të lusim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është të shtunë dhe jemi në javën e 14 gjatë vitit liturgjik, kurse psalmet i marim nga java 2 e psalterit. O hymë e janë ndim. O sot shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e për gjithmonë e jetës, amen. Aleluja. Himni, kur drita t'i kthej ditës, me zë gazmore të këndshëm, të këndojmë lavdinë e Zotit, të rëfejmë hirin e Krishtit. Me anë të ti i kriju si gjithave, përftoj ditën e natën, vendos me liqt përjetëshëm, të ndjek për herë pas njëra tjetërën. Ti për besnik drita e vërtet, që se një ligji vjetër, asë nga nata nuk shuhet, shkelqen me drita mshuar. Bëja ti pa krijuar, pa prerë ta qojmë tër ditën, për herë duke i pëlqyer Krishtit, të mbushur me shpirtin shenjt. Amen. Antifona e parë. Dashurinë tënde e shpallim në mëngjes, e gjatë natës besnikërinë tënde. Psalmi 92. Lavdi hyi krijues. Është punë e mirë ta lavdërosh Zotin. Ti këndohet emri tënd, o Zot i Tejet lart. Të shpallim dashurinë në mëngjes, e gjatë natës besnikërinë tënde. Me harp 10 korda shemelir, me këngë për cilë me cetër. Se ti, o Zot, më gëzove me veprat e tua, kënaqem për veprat e duarve të tua. Sa të madhërishme janë veprat e tua, o Zot, sa të thella mendimet e tua. Njëri u i pamend nuk i di, dhe i mari nuk do t'i kuptoj. Po edhe në mbifshin më kataret por si bari, e në nëllzofshin ata që bëjnë keq, janë të caktuar për bjerje të pasosur. Vetëm ti e i te jetë lartë për amshim, o Zot. Sepse që, o Zot, armiqët e tu, sepse që, o Zot, armiqët e tu do të biren, do të shpërndahen të gjithë keqëbërësit. Ti marrit e fuqin, por si të bualit, më shugurove me më të pastrin vaj. Prej së lartë i shikon syrim ata që më urejnë, veshët e mi, patronditje i do gjojnë kundrështarët e mi. I drejti lulzon si palma, rritet por si cedri i Libanit, të mbjell në shtëpinë e Jakobit, lulzojnë e banesat e hyjit ton. Japin fruta dhe në pleqëri, janë të kërthëndest e plot shëndet, për të shpallur se Zoti është i drejt, qeta ime në të cili nuk ka të meta. Lavdiatit i birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e për gjithmonë jetës, amen. Dashurin tënde e shpallim në mëngjes, e gjatë natës besnikrin tënde. Antifona 2. Dua ta shpallë emrin e Zotit, lavdërojni hyjin ton. Kënga nga Ligji për Trier, kapitulli 32. Mirësitë e hyjit për popullin e tij. Dëgjo qiell se dua të flas. Dëgjo tokë fjalët e gojës sime. Mësimi im le të rrjedh si shiu. Si vesa të më rigoj biseda. Si pikrina për mbi bar. Si shtrëngata mbi livad. Të Zotit emrin do të lëvdoj. Lartësoni hyjin ton. I qetë shtaj në vepra i përsosur. Udhët e ti janë drejtësi. Hy besnik pas një të keqe. Krejti drejt e i patu met. Kundër ti më katuan të poshtrit. Barmi i mprapsht e plot marsir. A kështu po ja kthen Zotit? Kombi mar e i pakrip. A së shtaj val baba yt? Që të dha jet e në jetë të mban. Të të bie në mend kohërat të lashta. Të të bie në mend brezni të shkuara. Pyet e babajnë tënd e do të të tregoj. Të pare të tu e do të të kalcojnë. Kur Zoti popujt i ndau. Kur i ndau bit e Adamit. Kufit popujve u acaktoj. Si pas numrej të Izraelitve. Prone Zotit u bë populli i ti. Pjes për vete mor Zoti Jakobin. Gjetur e kish në një vend të shkret. Në vend merimi u lërimi bishash. E rethoj e përkujdesi. E ruajti si bebe në syrit. Si shqiponja që bën gjira. Kur do soq ti mësoj të fluturojnë. Mbitaj hap e i palon krahët. Ashtu e mori Izraelin e mbarti mbi flatrat e veta. Zoti vete me udhoqi. Kjetër Zot nuk qe me të. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e për gjithmonë jetës, amen. Dua ta shpall emrin e Zotit, lavdërojni hyjin ton.
Antifona e tretë. O Zot hyj ynë, sa i mrekullueshëm është emri yt mbi mbarë dheun. Psalmi 8. Madhëria e Zotit dhe digniteti i njeriut. O Zot hyj ynë, sa i mrekullueshëm është emri yt mbi mbarë dheun. Me madhërie të i kalon edhe qiellin. Prej gojës së ferishtave e të foshnjave, lavdinë bërë gati kundër armiqve, që t'i bësh të heshtin armiq e kryengritës. Kur e sodis qiellin, veprën e gishtave të tu, hënën e yje që ti vendose, çka është atëherë njeriu që ta kujtosh, biri Adami që të përkujdesesh për të? E pra e bërë pak më të vogël se engjujt, e kurrëzove me lavdi e shkëlqim, i dhe pushtet mbi veprat e duarve të tua, gjithë shka vure nën këmbët e ti. Delet e kafshët të gjitha, për më tepër edhe gërsirat e fushës, shpendet e arit dhe peshqit e detit, të gjitha që përshkojnë udhët e detit. O Zot hyjnë, sa i mrekullueshëm është emri yt mbi mbarë dheun. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë jetës amen. O Zot hyjnë, sa i mrekullueshëm është emri yt mbi mbarë dheun. Lecimi shkurtër marrë nga letra drejtuar Romakëve kapitulli 12. Bekoni salvuesi tuaj, bekoni e mos i nëmni, gëzohuni me ata që gëzojnë, qani me ata që qajnë, jeni në përkim me njëri tjetrin, mos dëshironi nderet të larta, për kundrazit ju tërheqin ato të përvujtat. Përgjigje shkurtër. Galdojnë buzët e mia duke kënduar lavdin tënde. Galdojnë buzët e mia duke kënduar lavdin tënde. Gjuha ime shpall drejtsin tënde. Duke kënduar lavdin tënde. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Galdojnë buzët e mia duke kënduar lavdin tënde. Kënga ungjillore Benediktus. Antifona. Udhëheqi hapa ton, o Zot, në udhën e paqes. Kënga Zakari si pas Lukës Ungjilltar, kapitulli parë, Mesia dhe paralajmërusi i tij. Qoftë bekuar Zoti hyj i Izraelit. Që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin ton. Në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet. Sikurse premtoi ka herë. Me gojë të profetëve të tij të shenjtë. Se do të na shpëtoi prej armiqve tan. Dhe prej dorës së të gjithë atyre që ne urrejmë. Se do të bëj mirësi qoa përmtoj e tërve tanë. E do t'i bjerë në mend beslidhja e ti e shenjtë. E betimi që bëri në të mirë në Abrahamit ati tonë. Se do t'na e bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë. Të shliruar nga duart e armikut. Në shenjtëri e drejtësi para ti për çdo ditë të jetës sonë. E ti o djalosh do të quesh profet i të tejet lartit. Sepse do të shkosh për para Zotit për t'ja përgatitur udhët. Për t'a vënë dijeni popullin e ti. Si hyj do t'a shëlboj duke ja falur mëkatet e tia. Në sajet të zemrës së dashur të hyj ton. Që do t'na e dërgoj në pasi për i qjellit jelin. Për të shëndëritur ata që gjendën e rësirë dhe në hijen e vdekjes. Për t'i drejtuar hapa ta në udhën e paqës. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë jetës amen. Udhëheqi hapa ton, o Zot, në udhët e paqes. Lutjet e besimtarve. Ta lavdërojmë urtin dhe mirësinë e Krishtit. Ai na urdhëroi të vazhdojmë ta duam atë në vëllezrit tan, sidomos në ata që vuajnë. Ti therrasi me lutje. O Zot, na përsos në dashuri. Që në mëngjes ne e përkujtojmë ringjalljen tënde, bëj ti marrim frytet e shëlbimit të cilat aq fort i dëshirojmë. O Zot, na përsos në dashuri. Jep na, o Zot, të dëshmojmë sot para njerëzve për ty, dhe të jemi të denjë të bashkohemi me kushtimin e flisate. O Zot, na përsos në dashuri. Bëj që në vëllezrit tanë ta shohim fytyrën tënde, dhe të të shërbejmë ty në çdo njeri. O Zot, na përsos në dashuri. O Krisht, hardhi e vërtet, shërmendet të të cilës jemi ne, boj që të qëndrojmë në ty e të sjellim fryt të begatshëm në nder të hyjt atë. O Zot, na përsos në dashuri. Atyrnë që e në qiell u shenjtërofte emri yt, artë mbretëria jote u bëftë vullnesa jote.
si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne i fajtorëve tanë. E mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. Të lavdërofshin o Zot zërat dhe shpirtrat tanë, e pasi qenia jonë është dhuratë të dashurisate, krejt jeta jonë le të shndërohet në një lavdë të përhershëm, në për Krishtin, Zotin tonë. Amen. Zotin na bekoft, na ruajt për çdo së keqi edhe na udhëheq në jetën e pasosur. Amen.